Të ndëruar shikues, për shëndetje, po filloj me magazinën informative editore Info Plus, me ju së do t'jem unë Gentiana Begoli Pustina. Ministria e Financave ka njoftuar se ka revokuar licencën për qendrën Orenda në Peku, edhe ka ndodhur rasti dhunës fizike ndaj një banorje të moshuar që qëndronte aty. Vendimi thuhet se ka ardhur pas inspektimit dhe pas dorëzimit raportit të komisionit licencues. Pas takimit urgent është marrë vendim për heqjen e licencës dhe janë dhënë 24 ora fat për t'i njoftuar familjarët. E me moton të përandalojmë dhunën, në Gjakovë është protestuar kundër dhunës që ushtrua dit më parë ndë një të moshuare në Pej. Në protestën u tha se janë të shokuar me ngjarjen e rëndë që i ndodhi familjes Nura, përkatësisht nënës së dëshmorit të kombit Taulian të Nura. Nga aty u kërkua dënim maksimal për 3 infermierët e përfshira në rrahjen e të moshuarës Nura. Gjykata themelore në Pej u ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditësh, 3 infermierëve të përfshira në rrahjen e të moshuarës. Gjykata ka dërsuar se me lënjen e të pandehurave në liri ekziston në rreziku i përsëritjes së veprës penale apo i kryerjes së ndonjë vepre të re penale. Bashkimi Evropian i ka drejtuar edhe njëherë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të bëjë një hap historik drejt normalizimit të marrëdhënieve, duke shfrytzuar propozimin franko-gjerman, i cili nga BE vlerësohet të jetë çelës për avancimin drejt rrugës evropiane. Zëdhënësja e Bashkimit Evropian Nabila Masarali tha se para gazetarve se Bashkimi Evropian e mbështetur nga Franca dhe Gjermania u kanë paraqitur të dy vendeve propozimin për të bërë progres konkret dhe të pakthyeshëm në rrugën e normalizimit të gjithanshëm të marrëdhënieve. E përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Siguri dhe Politikë të Jashtme të BE-s Josef Borrell ka kërkuar që të rritet qëndrueshmëria e Ballkanit Perëndimor si nga pikpamja ekonomike, ashtu edhe nga stabiliteti politik, si dhe ndaj dezinformatave, sulmeve kibernetike dhe kërcënimeve hibride. Borrell ka thënë se duhet të punohet me shtetet e Ballkanit Perëndimor për të kapërcyer trashëgimin e së kaluarës dhe për të ndërtuar pajtimin mes tyre. Ai ka thënë se normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është shumë i rëndësishëm. We have been working a lot on that. Jemi duke punuar shumë me të dërguarin special Miroslav Lajçak. Para verës u kemi prezantuar një plan Kosovës dhe Serbisë që do të qënte në normalizimin gjithë përfshirës të mardhënjeve. Jam mirë njës për mbështetin e Gjermanisë dhe të Francës për këtë propozim. Kjo është një mundësi e mirë që duhet të shfrytëzohet që kjo mardhënje të bëhet më normale. Normalizimi mardhënjeve është shumë i rëndësishëm në mënyrë që të dyja palët të përparojnë në rrugën e tyre evropiane. Shpresoj që gjatë ditëve të ardhshme të shohim cilat janë përgjigjet e palëve për këtë propozim dhe të ecim tutje në këtë proces. E Komisioni Parlamentar për Stabilizim Asocim në ditën e dytë të takimit të nëndë ka diskutuar për dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe bashkëpunimit rajonal. Nga fëltoria e kuvendit të Kosovës, eurodeputeti austriak Lukas Mandel ka thënë se dialogu Kosovë-Serbi është mes dy shteteve e jo mes qyteteve Prishtinë Beograd. Eurodeputeti austriak Lukas Mandel kritikoi emërtimin e agjendës së takimit ku përmenden Prishtina dhe Beogradi. Mandel tha se dialogu zhvillohet mes dy shteteve dhe jo mes qyteteve. Sipas tij është e rëndësishme që Bashkimi Evropian po e ndërmjetëson dialogun, por tha se nuk duhet të nënvlerësohet roli pozitiv i Shteteve të Bashkuara në këtë proces. Ai foli edhe për liberalizimin e vizave për Kosovën, për cilin tha se është shumë i vonuar. Është më rëndësi që Bashkimi Evropian ta lehtësoj këtë dialog dhe të jemi kritik për mënyrën se si është duke u zhvilluar. Të shohim çfarë rezultati do të arrihet e që do të jetë njohja e ndërsjell. Kam menduar se e njehja Ballkanin Perëndimor, por u befasova se sa shpejt udhëhecia e Serbisë u rreshtua me Rusinë e Putinit. Kosova duhet të kontribuojë më shumë për zgjidhjet në dialog. Mos liberalizimi i vizave ka qenë padrejtësi dhe një pakicë vogël po e pengon këtë. Ndërkaq Armand Muja i vetëvendosjes tha se marrveshja përfundimtare është ajo që nuk e ndan njohjen nga Serbia prej ulses në OKB. Njohja nga Serbia
ulsja në OKB, njoja nga 5 vendet e BE-s dhe antarësimin e NATO, paraqesin zgjedhje të përkushtimit ton strategjik ndaj Bashkimit Evropian. Deputetët opozitar kritikuan qeverinë e vendit për procesin e dialogut. Mungesa e transparencës në raport me dialogun, si dhe mungesa strategjisë dhe platformës së qartë politike nga ana e qeverisë së Republikës së Kosovës. Fokusi i Bashkimit Evropian, i Parlamentit Evropian, duhet të jetë në arritjen e marrëveshjes gjithëpërfshirëse, ligjërisht e obligueshme. Fjala e Armend Mujës së vetëvendosjes si duket e pengoi deputetin e të njëjtit subjekt politik Haki Abazin. Kam një qëndrim krejt tjetër dhe është më rëndësi që kemi këtë diskutim të mirëfillt për dialogun dhe bashkëpunimin rajonal. Me sa duket kryeministri ka vendosur që t'ia jap të drejtën Armend Mujës të flasë. Komisioni Parlamentar për Stabilizim Asociim në këtë takim miratoi rekomandimet e parapara. E presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić sot pritet të takohet në Beograd me përfaqësuesin e posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak. Sipas presidencës së Serbisë, takimi pritet të fillojë në orën 18:30, por në njoftim nuk janë përmendur temat e diskutimit e as nuk është paralajmëruar ndonjë adresim për medje pas takimit. E në dhomat e specializuara në Hagë po mbahet konferenca për ecurinë e çështjes së ishkrerëve të UÇK-s. Ndër pikat që po diskutohen përfshihen procesi i nxjerrjes së materialeve, listat e dëshmitarve dhe ecuria e hetimeve të mbrojtjes. Në çështjen Thaçi dhe të tjerët sipas njoftimit, prokuroria dhe ekipet e mbrojtjes deklaruan se nuk parashikojnë të hasin ndonjë vështirësi për kalimin e çështjes tek trupi gjykues rreth fundit të vitit. Prokuroria nuk parashikon të hasë ndonjë vështirësi për dorëzimin e listës deri me 18 nëntor 2022 me 40 dëshmitarët e parë që do të thirrën gjatë gjykimit. Vazhdojmë me informacione të tjera të ditës. Një mision i Fondit Monetar Ndërkombëtar në udhëheqjen e Gabriel Di Bella, që ka qëndruar për rreth një javë në Kosovë, tha se rritja ekonomike do të jetë prej 2 deri në 3%, kurse për vitin 2023 do të jetë prej 3% deri në 4%. Ai bëri këto komente gjatë një prezantimi për medje së bashku me Ministrin e Financave Hekuran Muratin. Si pas ti, duhet të finalizohet puna në liqin që regulon pagat publike, me synimin që zbatimi ti të filloj me 2023. Për sektorin financiar, Di Bella tha se Kosova vitin që vjen do të ketë ullje të çmimeve të maldrave ku do të rritet aktiviteti ekonomik dhe do të përfitoj Kosova. A dërsoj si të mirë buxhetin e vitit 2023 duke kërkuar që të implementohen rekomandime që i ka dhenë FMN për Kosovën. Di Bella bëri me dije se FMN është kundër prekjes së mjeteve të trustit. E Ministri Financave Ekuran Murati tha se në buxhetin e vitit 2023 janë adresuar të gjitha hendëqet qoftë për buxhetin për arsim, shëndetësi dhe infrastrukturë. E kryesuesi i Bordit të Zyrës së Regulatorit për Energji, Imer Fejzullahu, është intervistuar nga Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhje me menaxhimin e krizës energjetike. Ai para këtij komisioni ka vlerësuar të drejtë vendimin për rritjen e tarifave për faturat energjisë. Informimin e ju e dini që bilanci ose parashikimet e prodhimit bëhen përmes ekspertëve edhe në SSH, edhe në OST, edhe në Gjenerim. Parashikohet kërkesa ose konsumi nacional. Bazë parashikimit konsumit nacional, njëjtën kohë parashikohet edhe gjenerimi vendor. Diferenca është import. Bazë ati parashikimi që është i aprovun bilanci vjetor, ku përfshin edhe gjenerimi dhe konsumi, ka lindë nevoja për import. Domës dëshmërisht, në njëjtën kohë, njëjtën orë, mund kemi edhe import edhe eksport. Kjo është një tjetër manipulim që përdojt më tentohet më bëmë e numra, se jo domës dëshmërisht, duhet me qenë e barabart kërkesa ose për, si me thonë, energji në raport me prodhimin. Mund këtë edhe prodhimat më të madhë, si që është kërkesa, për të njëjtën kohë kemi nevoj për import. Për shkak se në një orë caktune, ne kemi nevoj për import. A zonë në orën kur kohën e pikut prej orës 4 deri në ora 20, apo në varet kur kemi ranën tenisis, mund të kemi
nevoj për import, po domës dëshmërisht, për të njëtin muj, ne kemi edhe eksport. E kryetari sindikatës së sektorit privat Jusuf Azemi ka njoftuar se sot kanë marrë vendim që të shtyjnë protestën e punëtorëve të sektorit privat të Kosovës. Arsyeja shtyrjes së protestës ka të bëjë me kërkesën e disa shoqatave, tha Azemi në një konferencë për media. Sipas këtij vendimi për shtyrje ka të bëjë edhe më çështjet politike në vend. Sektori privat po kërkon të jetë pjesë e pakos së qeverisë, e cila ka ndarë nga 50 euro për punëtorët publik. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka akuzuar Kremlinin për përdorimin e terrorizmit energetik pasi trupat ruse po humbasin në fush betej. Në javët e fundit, Rusia ka kryer sulme në shkallë të gjerë me raketa dhe dron në objektet e energjisë ukrainase. Sulmet vijnë pasi zyrtarët thonë se trupat ruse ka të ngjarë të tërhiqen nga qyteti kyçjugor Kherson. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se 4.5 milion njerëz mbetën pa energji elektrike pas ulmeve ruse në rrjetin e saj energjetik. Ai tha se shënjestrimi i infrastrukturës energjetike nga Rusia është një shenjë dobësie pasi forcat ruse nuk arrinë të bëjnë shumë në teren në vijën e frontit. Ministria e Mbrojtjes së Rusisë ka konfirmuar se po synon infrastrukturën energjetike të Ukrainës. Në javët e fundit, Rusia ka kryer sulme në shkallë të gjerë me raketa dhe drone në objektet e energjisë ukrainase. Sulmet vijnë pasi zyrtarët thonë se trupat ruse ka të ngjarë të tërhiqen nga qyteti kyçjugor Kherson. Vetëm në muajt e fundit, një treta e termocentraleve të vendit thuhet se janë shkatruar sipas presidentit Zelensky. Si rezultat, qeveria ukrainase është detyruar të nxisë popullsinë të përpiqet të përdorë energjinë me kursim. Akuza e Zelenskit vjen pasi dalin raporte që thonë se trupat ruse po largohen nga qyteti i pushtuar i Kersonit, duke sinjalizuar një tërheqje të madhe për Rusinë. Është vështirë të dihet se çfarë po ndodh saktësisht brenda qytetit, por sipas disa zyrtarëve, rezervistët e mobilizuar rus ishin dërguar në qytet për të mbuluar tërheqjen përfundimtare kur të ndodh. Sekretari i Mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara Lloyd Austin tha se trupat ukrainese ishin të afta për të rrimarrë qytetin jugor. Por Ukraina ka thënë se ishte ende duke luftuar në zonë dhe mbetet e kujdesshme në rast se Rusia po vendos një kurth për trupat ukrainase. Kapja nga Rusia e Kersonit në mars u pasi një nga arritjet më të rëndësishme të Moskës në luftë. Por një kundër ofenziv ukrainase në zonë, e cila ka nisur prej më shumë se një muaji, ka bërë që Rusisi është dashur të rivlerësoj objektivat e saj në fush betej. E kancelari gjerman Olaf Scholz pas takimit me presidentin kinez në Pekin tha se bisedimet e drejtë për drejta ishin të rëndësishme dhe bëri të qartë se nuk do t'i injoronte çështjet e diskutueshme. Kancelari gjerman Olaf Scholz i ka kërkuar Kinës që të përdorë ndikimin e saj në Rusi për të ndaluar luftën në Ukrainë gjatë bisedimeve me presidentin Xi Jinping në Pekin. Scholz tha se dy vendet kishin rënë dakord se kërcënimet bërthamore të Rusisë ishin shumë të rrezikshme. Presidenti kinez ka refuzuar të dënojë pushtimin e Vladimir Putinit, por ai tha se komuniteti global duhet të mbështesë kërkesat për të dhënë fund krizës në mënyrë paqësore dhe të kundërshtojë përdorimin e armëve bërthamore, than mediat kineze. Udhtimi ka ngjallur shqetësim në Gjermani dhe gjetkë në Evropë, pasi lideri kinez kohët e fundit shtrëngoi kontrollin e tij në pushtet. Vizita e Scholz në Kinë ishte e shkurtër, vetëm 11 orë dhe shumë e diskutueshme. Ai është lideri i parë perëndimor që udhëton në Pekin që nga pandemia globale dhe i pari që takon presidentin Xi, që kur ai forcoi kontrollin e tij në pushtet në Kongresin Kombëtar të Partisë Komuniste muajin e kaluar. Rekord i pjesëmarrjes hershme të votuese në zgjedhjet afatmesme të Shabas, ndërsa fushata e shteteve intensifikohet. Më shumë se 32 milion amerikan kanë votuar tashmë në mënyrë fizike ose me post për zgjedhjet afatmesme në SBA që mbahen më 8 nëntor. Kushtet ekonomike, të drejtat e abortit, imigracioni, politikat e armëve dhe ardhmja demokratike në vend janë ndër çështjet kryesore për votuesit. Vetëm pak ditë para ditës së votimit, kandidatët shumë fishuan paraqitjet në mitingje dhe fushata, veçanërisht në shtetet kryesore të fush betejës si Pensilvani, Gjorgji dhe Arizonë.
Derisa kontrolli i dhomës së përfaqësuese dhe senatit janë duke marrë shumicën e titujve, ka edhe disa gara guvernatorësh. Për para ditës së zgjedhjeve dhe presidenti Joe Biden ka hyrë në gjurmën e fushatës me vizita në Floridë, Pennsylvania, New Mexico dhe Kaliforni. A i ka mbajtur një profil relativisht të ulët gjatë javëve të mëparshme për shkak të vlerësimeve të ulta. Vet Biden ka lënë të kuptohet se demokracia e vendit është në rrezik. Megjithatë, të njëjtën broma në New Mexico, a i dërgoj një mesaj shprese. Nuk kanë qenë kurrë më optimist për të ardhmën e Amerikës, duhet të kujtojmë se kush jemi. Ne jemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tha a i. Zgjedhjet e fatmesme në Shtetet e Bashkuara janë zgjedhjet e përgjithshme që mbahen afër mesit të mandatit 4-vjeçar të një presidenti. Zyrat federale që janë në zgjedhje gjatë mandatit të mesëm përfshin 435 vendet në dhomën e përfaqësuese të Shteteve të Bashkuara dhe 33 ose 34 nga 100 vendet në Senatin e Shteteve të Bashkuara. Të ndruar shikues, me kaq po e përmbylli magazinin e sot me informative, Info Plus, takohemi sërish të hënën, vikend të këndshëm.